Admir Bajri u qëllua me 6 plumba automatiku, një e ka kapur në këmbë. 38 vjeçari, ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ai u qëllua nga një makinë lëvizje, sapo ndaloi bencin para një supermarketi. Me të ishte dhe Oma, e cila fatmirësisht i shpëtoi plumbave. Për atentatin e mbrëmjes së djeshme në lagjen Dobraç të Shkodrës, policia nuk ka asnjë të dyshuar, gjithashtu në komisariat nuk ka asnjë të shoqëruar. Hetuesit kanë sekuestruar pamjet filmike të kamerave të sigurisë në zonë. Një prej tyre ka fiksuar një mjet i Benz, që dyshohet se mund të jetë përdorur nga autorët e atentatit. Ende nuk dihet nëse targat e kësaj makine janë të vjedhura apo i janë bivendosur. 38 vjeçari është pjesëtar i fisit Bajri dhe nuk figuron me precedent penal. Antarët të këtij fisi janë hetuar para 4 vitesh për krime të rënda si vrasje kanosje apo gjobvënje, por asnjë prej tyre nuk u shpall fajtor për munges provash. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.